Rusis në Surgut, me një mesatare prej 12 pikëve, 3 kërcime dhe 2 asistimeve, dhe topi I parë shkon për Mitrovica si që luaj. Kris krosi skuadrave për të Mushiqin I cili deporton deri në fund dhe barazon. Nga 4 pikë se cili, Driloni tenton për 3 pikë dhe lanson dhe qëllon. Këtu një mismatch, Erioni me Hotin, I vetmuar të Mushiqi. Për mrekulli atje luftojnë Gordon dhe Benson I cili e fiton këtë duel. Samir Zekiqi fluturon. E ngulit për 4 vjetë topin hot, kundër sulmi shpejt për Cockfieldin, I cili e ngulit edhe njëherë për mrekulli për timeout të Adis Beqiragicit. Qfar starti I bukur, ishin sekundat e fundit, me gjithate hot kërcen në sulm. Cockfield! Shmonton koshin për Trepçën dhe po del ashtu topi vjedhuri. Ferrandas dhe Gzi Morina, kapiteni për Gjigjët. Williams kërkon hapsir, Erioni vetmuar. Atje bukur. Pepajt. Edhe 8 sekunda për këtë sol. Amin Hot është shumë I nxit. Ka atje si hije e për cel Hot. Bukur aksion fantastik atje. Vesnik, kundër sulmi shpejti. Ardit Pepajt I cili kërkon atje kontaktin të Beqiragicit dhe në rezultat. I vetmuar Valdrin Hagjiu, I cili e ka pozitën e ti që rekun e 2-3 pike për si. Erioni deporton deri në fund daljet në mënyrë të paliuar koshësh kjo. Ardit Pepaj nuk gjuan më, gzimi Morina, lëvizje bukur, mashtruese e këthem për të Mushiqi. Realizon Erioni, lufton me Blackshearin, luftarak. Bukur atje, sa menqëm, sa bukur, 23-4 sekonda, Williams në qintën e fundi, qëfar treshe! Nuk I pi uj, kundër sulmi shpejt, Cockfield për Drilonin, I cili realizon, 4 sekonda për këtë sulm, kapiteni Hagjiu. U, qëfar lëvizje, bukur, mashtruese, Drilonin, kretop. E vjedhe dhe të Mushiqi, Williams, kundër sulm, Pepaj, kosh faul, e vjedhe dhe një top, Mikajle të Mushiqi, për Ardit Pepaj, inëzë të sonte, iri u Ardit Pepaj, Cockfield, nuk ka shënim, por, Amin Hot, me të vërtet është lojtar fenomenal, Golden Eagle Lullit, vazhdojnë loja fenomenali në këte super derbi sonte, super inëzët është edhe Mikajle të Mushiqi. Për balë ka Hajrizin. Lëvizje bukur mashtruese Rionit I cili në stil të Toni Kukoqit shtrihët atje deri në fund dhe realizon. Fonda vendos që të tenton dhe qëllon për 3 pikë. Cameron Williams. Drilloni deporton dhe realizon atje. Këndër surmi në anën tjetër Cameron Williams shpejt deri tek Erioni nga anash dhe treshe Erionit. Erik Fen 25 I vetëmuar është të Mushiqi në thelësi për Bere Bensonin I cili e shmanton koshin. 7-62 Cameron Williams me të vërtet fantastik është sonte Cameron Williams. Hajrizi tenton për 3 pikë dhe tani rezultati final I këti duelit është Golden Eagle Ylli 91, Trepça 68.